Rruga e rekonstruktuar që lidh banorët e tre fshatrave të njësisë administrative të luftinjës në bashkinë me Maliajt me rrugën nacionale është kthyer në një problematik për këta banor. Këta të fundit ankohen sa për cilësinë, parametrat, ashtu dhe për disa segmente të rrugës janë prishur dhe janë kthyer në burim aksidentesh. Madje banorët aludojnë se 1.5 milion euro që janë hedhur për 15 kilometrat e kësaj rruge nuk justifikojnë gjendjen në të cilën ndodhet rruga. Kan filluar e shqarë dhe qaj bëni, unë i thash i ditet, shtu nuk i kaloj, por e qaj bëni, qa bëni, meri një solucion u a hidin të qarave. Qo e pëtur po kur, ka plasu e ter, ki të lene ura atje posht. Lera urin disë, diske ura. Jo, qo, nuk kaloj, të ura atje posht, unë nuk shkoj në dhëtë se ka beshu të presër vend, ku vje makina me shpeci, të ben hata, të ben se zben. Unë thejmë shumë që të këtë në një që e o më vëllu bëjë. Në barat rrugën që këtuam nuk do themi sepse nuk pa mas tabela sire, e bën si e bën, e njësë me 4 e gjusë, me sosin me 3, jo nga një makinë nuk e mirë. Po për shtipë këto në janë, ato gja e është bërë shumë e gushtë. Pjesë liste kanë pa e shufare, pa rrugëluar. E i kanë hitu ca shavur që kanë hitu ata i me paradojiki se do da... Projekti nuk e dim, po gushtështë, makinat nuk shkëmbejë në ecija në gjithë rrugën. Ndërkohë, bashkia me Maliajt nuk ka pranuar ta marrë në dorëzim këtë segment rrugor, pikërisht për shqetësimet që ngrenë banorët. Madje bashkia bën me dije se ka njoftuar edhe investitorin për të verifikuar investimin e bërë, krahasuar me projektin e miratuar të kësaj rruge.